Se bën kështu si mace, pës pës pës. Unë, se mace do duke mu ty? Po, pës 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 pës. Do ke ty një mace, ku di unë? Pës pës pës. Over here, guy, over here. Zotë të tonë! Po, juve këtu! Po, juve këtu! Over here, over here. Zdoni këtu, zotë i president. Zotë i ish president, zotë i president. Zotë i president. Zotë i president. Zotë i president, zdoni këtu, zotë. Jam tu se më duhet ndima juaj. Ndima jonë? Si mund ndimojmë ne ty? Kanë bërë hile në Amerikë, e shpallën fitues Bidenin, pa më pyetur mua. Unë nuk i njoh zgjedhjet fare. Nuk i njeh zgjedhjet? Jo. Amerika nuk njeh zgjedhjet, por nuk i njoh zgjedhjet fare. Tamam si ku Shqipëri. Po si, si. Erdha këtu sepse ju keni shumë përvojë qindra vjeçare me zgjedhjet. Po ashtu po si, çfarë ndihmë do për nesër ti tam? A e ke numrin e Arberistanit? Arberistanit? Yeah. Jo, nuk e kam unë. Unë nuk e cimë gjatës kam në të cimë krejtë. E njojmë. Po në i studio televizive ku mund të shkojnë mua, se nuk me hapë një asë një stacion në Amerikë nuk vot mua. Qarë tua, për jasë më ndonë pak. Ti se mi vani të... U, për vani, shumë i vani. Shumë bukur atere, në një përbalje fantastike, Zoti Trump të gazetari mëj famshëm në Shqipëri, vani zonës e Brylit. Vjen vetëm për mua në emisionin më të mirë në Shqipëri, sigurisht më të mirë të rrim bashkë, vla. Dhe ai është më i mirë në botë, është presidenti i Amerikës, dhe me mua, vanin, vjen për ju, Donald Trump! Fantastike, fantastike, është kjo është vërtet ditë për të shënuar e. Bo, vërtet do ullërima se më në fundë kam këtu. Po, është vërtet, po, falendejt shumë, falendejt shumë. E ti, kanarina ti e mos fishkële, e, nuk këtë thënë kjo e se. Po, na, po mërëve shërafë se si kujtonë se kemi publik dhe na vëjtë gjopë më plakë, se këtë vjenë vëjtë gjopë. Zotë Trump, për shëndetit në më rëmë. Zotë Trump, në fakt, mediat thonë të kundër të. Kazan. Po një sekundë, pra se dhe mediat... Po një sekundë, pra se dhe mediat amerikane thonë të kundër të në plakë. Kazan, Kazan, Kazan. Sepse John Bideni nuk mund fitoj kundër të madhi Donald Trump. Një sekundë, më përësot. Shko se, unë bja zjedhjeve kryon dhe probleme. Që shkuj John, më John? Që shkuj John Bideni? John Bideni quaj deri sa mori pashaportë amerikane dhe u quaj John Biden. E, stimave, big up më plakve! Ne nuk i njojmë zjedhjet. Thank you. Hap mi kutit, hap mi kutit. Hap mi kutit. E, si pa dhe, për shtipa parë më plak. Në dakodën e verjut, si dorejnë. Jo, vetëm dakodën e verjut, pa dini ju që në Massachusetts janë 3 milion banor, mirë po kishte 3 milion e 300.000 vota. What the fuck? What the fuck? E, po e thasë një ramë të zime, e, shti malë fare, me e. Përveç kësaj, a dini ju që në dakodën e verjut, fitoj një kandidat i cili kishte vdekur, më thoni ju në cilin vënd të botës votojnë të gjallët dhe fitojnë të vdekurit. E, ta the mu këtë plak. Në vëndin më të bukur në botë, ndodhë në Shqipëri kjo plak, po vetëm ndodhë akoma më e bukur se ju. Si. E ti si ndodhë? Si. Plak, tu të këne plak, votojnë të vdekurit dhe fitojnë të gjallët. E, piga për mua me e se jam berë, me e. Sot jemi ty janë, e, sa bukur e. Rallë të akojnë dy më të mirët, po më në fundë. Nuk i njojmë zjedhjet, nuk i njojmë zjedhjet, nuk i njojmë zjedhjet. Një sekundë ashtë, një sekundë ashtë, një sekundë ashtë, një sekundë ashtë, Zoti Trump, Zoti Trump. Zoti President, mos më atërën. E, po kjo ka dhe një gjemë plasë, kjo është pak i dhunë shumë në komunikimë, por dhe kjo të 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 mdomë psikologikisht, ka në pjotësor, e po si si bëne, si si lezeshme, më zak sa qep do t'kisha, plak, të kisha përbalë ujkun e cerriku, plak, të ishte perlë, se unë i pëj këto punë. Kam i pjotësor prej aty dhe për ty Zoti Trump, i cili quat ndryshe, thje shkurt, pasrë dhe sakt. What the fuck? La gente esta muy loca. What the fuck? Pjotësori
Vazhdoj me një herë, Zoti Trump. Zoti Trump. Yeah. A jeni mërzitur, Zoti Trump, me humbjen e këtyre zgjedhjeve plak. Plak, duhet të thëm plak në rastin konkret, se ky është 74 vjeç. Mor djala, a jeni mërzitur? Po e. Po ra, e po, një zonë, që shko përgjigje po e? Do përgjigje me po e, që fëse është po, dhe jo e, që fëse është jo. E, Joe sa, Biden. Sa i natë ka e ka pa direkte, nga që ka jo e, bidena je, asa i matë, që vazhdojnë, përse ku nëma dhe njeri. Zoe Trump, yeah. A do të protestoni, a do të protestoni për para senive, do më dhe në senatit, duke vërë qadrat plak. Po e. Shumë bukur plak. A do t'i blokoni dhe rrugët plak, deri sa t'i zini frymë plak. Po e. Zoe Trump do të bëj një pyetje që është shumë, a ka ndikuar kjo gjë, sepse ka të bëj shumë, fakti që ti këtë ndosur ekonomin me shumë vëndet të botës plak, e. A ka ndikuar kjo me Kinën, sepse ka komunitet shumë të madhë në Amerikina, dhe ata nuk t'ka votuar t'u plak, e. Jo e, fake news. Si fake news, me. Fake news. E sigurt? E sigurt. Ok, dakord, vazhdojmë. Unë do të thoja, Zoti Trump, politika juaj e jashtme, a ka qenë pak e ekër, plak e, Jo e, fake news. Si jo e? Jo e, fake news. Do të shatë qik po e me gjitha të rëtë, si ka kjo më plak. A e si ty, Zoti Trump, një nga njerëzit, që dashje pa dashje, plak, i fut një trampolin bidenit, e. Jo e, dhe e ku për e them publikish, my fellow Americans, dini në për rrug, dini në për qytete, dini jashtë, blokoni gjërat më të rëndësishme, blokoni ndërtesat, qofse është nevojshme, merrni armët dhe qëlloni në mënyrë pajësore, derisa unë fitoj prapë. E, plak, në rrath parë falenderoj shumë, po unë do të thosha një fjallë që plak, me këte që the, përfundimisht, parit kuptoj dhe të them, në vëndë që të bëhemi ne si Amerika, po bëhet Amerika si ne, plak e. What the fuck?